Shumë jam i mërzitur, Egli. Ik, po jo, s'më lë rehat. E bën vetëm për situatë. E ka të shtirur, të stisur. Këtë Big Brother po bën. Veç del pishu, bab, lemi këtu dy fytyrë mu këtu. Jam i mërzitur shumë. Del jashtë, bab, e di sa je mërzit. Para 2 minuta ti mu më the gjithë shka tash ti po vjen, po një na kesh ruje, babo. Del pi saune, fill, dy fytyrësh, hek mu. You is done. Luft, luft e gjallë. Ky katër ditë që do jetë shu. Zjarr. I more fjalë Apo të vjen? babit tim sot, Jozi. Apo vjen apo vjen, Pola, më okej. vjen keq shumë. Faleminderit shumë. Më vjen keq shumë. Pikërisht mram, pas asaj që ndodhi dhe që i dolin prime, del dhe flen me Gjestin. Ai vjen pak zor. Jam hi, do më thonë, me ndjenja, me shpirt, jam i fokusum. Ky më qohet më folë që që më ka nejt aty në herën e parë kur kom të ditën të puth me Loredonën. Ai Ai po bën po lun gur të fundit, po thot vetëm do S'ka zihem, se gur kujton të se kjo fundit, është. jo, vetëm jo, do s'është zihem, veç më- mëngjesi deri no, darkë. no, no. Po lejet mendoj ashtu. S'okej. E mor rezultatin e dështimit, degenerimit. Tek pulli më mjuti dy sorave të vogla. I pa fytyrë, dy fytyrësh, i dështum, ty s'don a e kërkush, nuk e di çka ka ton kohën, vëlla, kam mas mi kry. Ço të ndodh me këtë njeri? E bën me shumë dëshirë. I jep kënaqësi negativiteti kur ai fillon vetëm shan pa arsye fare. Oliksi, jo vlera zero. Vlera zero në këtë lojë. Frika cak, shfrytzues i pist. O shumë e thjeshtë është kjo, vëlla, shumë e thjeshtë është. Po dushmokoni fort me lojë, pa këto fjalë, me shti me nxënjeri, pa këto fjalë. 3 muaj gjysëm Big Brother, po si mo nuk A të thu? tha një të martë apo një të A thu? shtunë, një herë A thu? një fjalë Ja, të kam mirë, thonë, kam thonë. me të sa Edhe të mirë e mira ke kam bërë këtë thonë. gjë këtu. Edhe të mira Po, kam i, po, thonë. jo. Edhe të mira kam Po, thonë. jo. Po për ty që kam thonë. Për ty që kam Ato thonë. që kam thënë. O ignorante, o ignorante. Me lojën e dreqit që ka ky të ka futur në këtë gjendje, o ti. Nuk po bën pis fjala që vjen nga llumi. Jozi është fundi i tenxheres komplet. Është fundi, është ajo që gryen me lugë. Ajo nuk hahet, hidhet në bler. Ti s'ke në shtëpi, o budall. Tash imagjino. Mos ma përmen shpinë, më kallzu një herë, mos ja përmen se unë e veç janë me ta bo skandalin. O viç, o viç i vogël. Që njeri për njeri ka nevojë, bota sillet, është e madhe, po unë me ta as mrena as jashtë kurrë. Është djali keq, djali pa pjekur, 30 vjet. S'di ç'a nxjerr pi goje, vëlla. Mos i hani turpin tuaj me bukë. Hajde më na hapi barkun tani, nga i pari deri fundit. Qa lloj aftësie ke ti vajz? Me një kalë shkollë, shkoj besoni njeriu që s'din me lidh, s'din me lidh dy fjalë. Përderisa e ka humb veten e vet, ka pranuar të shkeli mbi veten e vet dhe të lejoj një copë ignoranti, një njeri me zero vlera të luaj me të, i bie që është si ai. Qa keni me mu? Qa keni me mu? vlla! Qa keni me mu? Je shembulli më i keq, o zotëri, nuk ke pikë vlerë, more, e vlera zero të ti, Pusho, mo. pusho, pusho, O idiot. Pusho, O pusho, idiot. pusho. Ti Po let na për shpejt tu sill alarm me fjalë të këqija, që shtu ti vish edhe ma poshtë shkon. Po, pra futemi. As mos Mos më thuj mo, hashashin, mos ma përmen mo. Rriurt, bëll mo, nona, baba, tash hashashin, bëll mo, vlla. Na është bërë si energji e keqe, si vemje. Ai fillon me mu, fillon me Lori, fillon me Gjestin. E shumë inaqor ke Ta bona mbledh një dhe ke pyetje edhe shumë mos kjak marrje. Ej, Okej, ma thuj pse ti duhet me shku në finale. Je në linjën e lojtarëve të dorës dytë. Të shpjegojnë ty pse të shkoj finale. Një intrigë dështueshme. E meritoj unë shumë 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 herë para Ti? Po. Kjo është për të qesh me të madhe, të mash barkun me dorë. Mos ma bëj viktimën, edhe mos u mundo me shit atë shembullin, atë kartë mos e lu. Na përdor këtë kartën që qenë ka një nanë shembull, nuk je ti shembulli, boll ke deri ka sa ke ardhë dhe asgjë më shumë. Ti vi turp Jozit që thot nuk je shembull i grave dhe i nënave. Se nuk kam bërë asnjë gjë të gabuar këtu që të kem turp të jem unë një nënë dhe nuk kam bërë asnjë gjë të gabuar që të jem turp të jem një grua. Po jo, dëgjo, deri të shtunën, Vije, mundohu të thuash sa më pak budalli që të keqen vllai. Pash Je zotin. budall ka me kry më mua. Provokime që unë të aktivizohem në debat me të, sepse debatet me Laertin të çojnë në prime. Ti duhet me ja ditë për lerë shumë kësaj femre e proftasi situatën e Eglit e Gjesit që janë bloz Janë blozë. dhe të futi ty kokën kokë me ta. Prit deri të shtunën, nuk do kuptosh kush është blozë. Është tamam lojtar, po është nga ata të dobtit fare. Jozi është duke luftu me mullin të erës tani. Është vonë tashmë. O vllau, kry Big Brother.